Për shëndetje të gjitha gratë shqiptare, mirë se erdhën në intervistën e radhës në shkollën e jetës, tashmë në klasën masterclass të shkollës së jetës. Dhe sot kam nderin të kem një të ftuar tjetër speciale me mua sot, zonjën Neka Doko. Neka, shumë faleminderit që gjete kohën të vish dhe të ndash me ne të gjitha ato biseda të bukura që do të zhvillojmë të dyja në këtë intervistë. Kënaqësia ime, Elona, në radhë të parë dua të falenderoj në mënyrë të veçantë për gjithçka të bukur ti transmeton me zemër, me pasion, me dedikim për emisionin Shkolla e Jetës. Unë të ndjek dhe të adhuroj. Shumë faleminderit, është kënaqësi kur atë që ti përçon dhe mesazhin që ti ndan ndihmon dikë. Edhe mendoj që edhe këtë do bësh dhe ti sot duke ndarë ato informacione që ne do ndajmë bashkë. Atëre, zonja Neka, zonja Neka do të pyesja nëse mund të ndash ndoshta me publikun pak prezantim nga jeta jote. Kush është zonja Neka? Pra jam Neka Doko, jetoj në Boston, në South Boston, kemi familjen. Para pakosh, unë da nëna nga ne, jemi tre motra, të gjitha jemi në punë të ndryshme, pra se cila ka profesionin e vetë. Jam e lidhur me bibliotekën Noljane, biblioteka Fanoli në kancelarin shqiptare në kishën e Shëngjergjit. Kjo është, do të quaja, shtëpia ime dytë, është vendi më i shenjtë që mua më ka ardhur si dhuratë nga Zoti, në një kohë që unë nuk e prisja. Punoj aty me atë Artur Liolinin, bashkëpunoj me profesor Nikola Pano edhe bëj veprimtari, jo vetëm të arkivës edhe të punëve projekteve digitale, por njëkohësisht punoj edhe me komunitetin, me qendrën kulturore për veprimtari të ndryshme. Faleminderit për prezantimin, goxha e angazhuar. Më vjen mirë për të gjithë punën që ti bën dhe kontributin që jep. Sot në fakt ne të dyja donim ose më mirë donim të zhvillonim temën e mentorimit ose të këshillimit. Një nga shërbimet e shkollës së jetës dhe një nga ai background që un kam është mentorimi ose këshillimi, duke ndarë eksperiencën tonë të dikujt që ndoshta e ka arritur një rezultat caktuar ose ka diçka për të dhënë tek një person tjetër që ndoshta do të arrijë në atë rrugtim, do të arrijë diçka ose një rezultat ose një qëllim. Zonja Neka, si mendon ti për mentorimin? Është një koncept i ri normalisht në kulturën tonë shqiptare. Çfarë mund të ndash me të gjithë? Po, mua në fakt më pëlqen kjo temë, domethënë ishte edhe dëshira ime për ta trajtuar. Mentorimi në fakt është i lashtë në Shqipëri, po të kesh parasysh kulturat e qyteteve të vjetra, ku ka pasur tradit mentorimi, do me thënë aty ku ka pasur jo vetëm zanate, po ku ka pasur dhe njerës të kulturuar dhe të shkolluar, pra në fushat ndryshme. Unë kam pasur fatin dhe kemi nderin që jemi beratas, sepse në kohën ton të vjetër, të gjyshërve tanë, ishte pikërisht dëshira e madhe atyre që këshin studiuar të kalonin fëmijëve të tyre trashëgiminë më të mirë. Dhe unë pata përsëri fatin të jem bia në nësime, e cila që e vogël, ershëm fare, filloj me dëshirë të shkon dhe dajës nga pas, sepse dajën e kishte financier, edhe a i kështë mbaruar edhe Zosime, a kështë mbaruar edhe në Istanbul, dhe ishte kështë drejtor finance në përrethet të ndryshme të Shqipërisë, pra edhe drejtor për doganat. Ajo e ndiqte a pasapi, ishte një fëmi që kishte interesa ndoshta në ato fush, dhe a i e kuptoj, edhe a i nuk e ndante, e merte. Pra nëna që e vogël, do thosha unë 5 vjeqe, qërë bëndë ikti nga shpia, që e kështë shpim për shumë në qëndër të qytetit, dhe shkonte në lagjën tjetër ku ishte gjyshi edhe tezja e vetë. Daja ishte në punë, po këta të dyshin atje. Shkonte vetë 5 vjeqe, kalonte atë rrugën e ngushtë afër lumit, dhe ku kishte dhe makina, mund kishte jo makina, po këto pajtone, dhe kështë e vetëme. E bëngë të disa erë, ja ti nuk din të gjë, dhe kure kishte parë, ajo që shoqëronte da daja,
më thuan që ajo e bënte për ditë vetëm e vetëm që të shkonte të dëgjonte, gjyshin që i tregonte gjëra histori të bukura nga Janina ose nga këto lidhje që kishte punën ai si administrator, dhe tezja që i mësonte mandolinën, muzikën, pra ishin mentorët e parë të saj, Daja, Tezja dhe Gjyshi. Dhe ajo ikte me kurajo, pra kishte kurajo dhe interes e vogël, me guxim ikte vetë. Dhe kur e mësoi Jati, nuk e lejoj me, por sovi në shtëpi, se do rritë i vajza, do në të një njeris, kishte fëmi të tjerë, dhe pruri një familje, Marshall Martini, ata ishin italian, me vajzën Maria, ajo u rritë me Maria. Tani do shikoni këtu një pik tjetër të mentorimit. Ajo fliste vetëm italisht, kjo mëson të shqip me gjyshin, me tezen, dhe i thoshte ajo, Sara, do të thuash këtë fjalë, kjo i thoshte jo, gjua ime shqipja është me e bukur. Pra benin të dyja si rivalitet dhe u mentoruan pastaj, mësoni fjalë italisht shqipa, jo mëson të shqipë. Ashtë të bërë eksperiencat. Eksperiencat, se kjo mësuar. Sepse kjo hershëm kishte mësuar si të mësoj, dhe kishte kurajon dhe bënte gjithmonë atë provën që edhe ana ime punon, do me thënë. Si të them, tek mentori dihet që merr eksperiencë, siç e thate dhe ju, siç e thet Jelona, nga më i mësuari, më i sprovuari, nga i eksperti, nga i që ka drejtim edhe që ka motivim në atë fush, tek ai që është miri që nuk ka eksperiencë. Kjo ishte e vogël, me gjitha të mori rrugëtimin, pra hapjen, shkonte në për qytetet të ndryshme, shikonte kulturën, mënyrën kontaktet, që ai ta jetë mentori. Pra i mori, më fani, i mori si fëmi e vogël dhe tregoj dhe në shkollë, pastaj që kishte këto interesa. Wow, super, më pëlqen. Një cilësi në fakt që më ka mësuar të njerëzve që duan gjithmonë të mësojnë, është kurioziteti dhe thyrja e barierës. Kurioziteti, do me thënë çdo i vëzhgimi, vëzhgojnë shumë, duan të mësojnë nga të gjithë, paka shumë janë disa të cilësi shumë të rëndësishme, sepse mëson nga të gjithë dhe shkëmben eksperienca. Dhe këtu në Amerikë në fakt ekziston kjo dhe më në mënyrë më të gjerë, që quhen këto masterminds, ku mblidhen njerëz me eksperiencë të kam ndeshur po. Në një dhomë edhe në mënyrë të tjetër shkëmbejnë interesat, por vlera që ti të jesh në mes të këtyre njerëzve është super, sepse ti mëson eksperiencën e dikujt që ka 40 vite, që ka mësuar një mësim të caktuar, ti mund ta marrësh për 10 minuta duke të komunikuar të me vërtet kjo. Edhe mësoesh dhe të kërkon gjithmonë. Mua më kujtohet, mamaja kujton të mësuesin e saj të parë, zonjën Eleni Stefa, që ishte pikërisht aty të shkolla e Mangalemit, shkolle vjetër në Berat. Dhe mamaja kujton të sepse me të fliste jash mësimit, përveç mësimit ajo e pyeste, edhe me italishtin që i thoshte kjo e më mësoj Maria këtë dhe ato është mësuses. Më vonë ishin mësus të ardhën nga Elbasani dhe nga Shkodra, që ishin me normale, që ishin të formuar në shkollën qytetëse. Mamaja atak për kërkon të më shumë, i shkollën të nga pasi, thoshe, unë kam qenë, për shumë në Elbasan, kam kaluar andej, me dajën tim kam qenë në Korç, ose në Bilisht, a i bënd të kështu, me një fjalë, mentorimi i dha asaj hapje të pafund. Jo vetëm horizont, po interesa dhe kuriozitet për të ditur më shumë, për të njohur më tepër. Edhe aksionin, po kur ishte që e bënte, atë që shikonte dhe dëgjonte e eksperimentonte, do me thënë. Po ju them rastin tjetër edhe këta që ka lënë gjurmë të mamaja. Ajo nuk bëri shkollë të mesme, por se ishte në kohë lufte. Dhe në 21-shin, mamaja ka qenë me Margarita Tutulanin. Margarita ishte eroin. Margarita vinte nga familjet e para të Beratit, që ishin jo borgjes, por aristokrat, me kulturë, të studiuar në Perëndim. Dhe Margarita jepte këtyre në mbledhjet që bënin, bile shtëpia e gjyshes ishte një nga kryesore, se ishte më në qendër, dhe kjo kishte shumë interesa dhe gjyshja ishte vetë që e mbështeste. Aty pikërisht i jepte çdo gjë që kishte marrë nga më e mira Margarita, nga letërsia, nga matematika, nga biseda për njerëzit, si të bëjmë këtu, nuk flisnin komunizmin puro, po flisnin për apjen e vajzave. I thoshte gjyshes, në nësare sti kur
të mbarojmë, të çlirohemi këto gjergjefet e bukura punimi me ardhë se ajo bënte edhe për partizanët tyje. Këto do t'i bëjmë atje, do t'i ndërtojmë fabrikë edhe do jemi atje mentore për ato vajzat e tjera. Do me thënë këto lidheshi zinxhirë në dhënien e dijeve, në shpërndarjen e materialeve që kishin kryesore, por gjithmonë duke dashur njëra tjetrën me shpirt e me besim. Pra besimi të mentori, dhënia e dijes nga mentori të ka i që pret dijen, ka në vetë vete, jo vetëm njoje dhe ekspertiz, po besimin të ka i që e merë. Pra, duke qenë shumë të lidhur, ajo thoshte vrasja e Margaritës, për mua ishte fundi, thoshte mamaja, i marrjes pjesë në luftë, nuk vete në luftë. Do me thënë, filloj dyshimet për sistemin, vetëm se u vra Margarita me pamerit. Nuk duhet të vrite Margarita Berata se me brez, me breza mentore e talentuar dhe aqë pozitive për, jo vetë për këtë dhe grupin, po për të gjithë në Berat. Kështu është mentorimi. Një grua shumë e zonja që në atë kohë dhe më vjen keq se normalisht brezi më parë nuk i ka pas këto mundësi, kurse sot gjërat kanë evoluar, ka më shumë mundësi që gratë të mos të shpalosin të gjithë to aftësi që janë brënda nesh, dhe duke futur veten tonë, duke hapur mendjen, siç them, mund në informacione të reja, pastaj mund ta shpalosim këtë në forma të ndryshme. Vër edhe diçka tjetër nga historia që ti sapo ndave, që mama jote ka bërë dhe një gjë tjetër shumë të zgjuar që e vëre shumë në punën time, është të marrësh më të mirën e gjithë secilit. Se kjo është një pikë tjetër shumë e zgjuar, sepse njoh shumë njerëz shumë herë që thonë nuk më pëlqen kjo, nuk më pëlqen ajo, po zgjuarësia është ne të gjithë kemi gabime, të marrim ato më të mirat dhe t'i komportojmë në personalitetin ton, në karakterin ton, dhe pastaj neve mund t'i marrim ton, në ndërton, edhe mund të gjejmë atë të ndihmojmë dikë tjetër ose të pozicionohemi në një formë tjetër. Kështu që më tërhoj që dhe kjo ndryshim që ti ndave nga... Po, unë do të thosha këtë tamam që fetë ti, Elona, unë do të thosha ti paret interpersonale të mentorimit, pra janë midis njerëzve kuptohet nga ata të moshuar i tek më të rinjtë dhe midis moshatarve, si shtë thamë rastin në dy rasteve që thamë për maman, po në të njëjtën kohë edhe ndër kulturore, pra ndër kulturore ke të bësh me kultura që ti si ke njohur kur, dhe duke marrë, duke u hapur ndaj asaj që është e panjohur, që ka dhe fërkime në qofë se ti nuk e nje më vonë, nuk e përgatitur, mamaja nga ana emocionale ishte kaq e përgatitur dhe e merrte letë, kur them letë, e merrte hapur, edhe nuk të konfliktet shkiste, do me thënë kur vinte puna, se po ju them tani rastin e punës së saj. Ajo mbas shlirimit u çua në kursin e kuadrove në Tiranë, dhe pikrisht për financë edhe për tregti. Ishte një vit e gjysë kursi, mama e bëri për 9 muaj. Dhe 6 muaj, këta i dhanë shkolla, i dhanë lek. Do me thënë që ti e bëri më përpara. Jati me ato 6 muaj që i këthyën lek, japi një kuti kursimi, ark kursimi që quet. E kishte të sajën. Filoj me një punën, se të erdi para shoqeve në Berat, filloj në komitetin ekzekutiv, i dhanë sektorin e triskëtimit, nuk e dinë nëse e ke dëgjuar në një mund tjetë të ndër, triskëtimi është si tolonat e viteve 80, po që ishte një sistem shumë i shpërndar dhe i pa organizuar në vitet 80. Bas shlirimit ishte sistem top në organizim dhe disiplin, sepse varej buka e gojës, jep një njerëzit triskën që të ushqeshin dhe vëzhmbathi, po mama e kishtëm shumë ushqimin. Dhe nëna jonë, vetë 20 vjeqe, e vetë mja femër në komitetin ekzekutiv, e api dhe mbylli vetë sistemin e triskëtimit. Pse, Elona, nga mentorët? Kishte dajen e vetë, kishte në durës, a i ati e jeton dhe ishte financier, kishte 2-3 familje aty në Berat që ishin miq familjar, shumë të afërt, nuk kam pse t'ja them emrat, dhe mam ishin meshkuj, për, kuptohet me përvojën, në fushën e financës dhe tregtis, mamaja i konsulton të gjithkohën, dhe plus njërë në muaj, 3 ditë shkonte në seminare në ministri,
dhe ati e konsultoshi dhe mentorimi ati ishte I pari. Dhe shikoni në rastet kush ishin të vështira, këto konfliktet që po diskutojmë, shkeljet për vendin e punës, abuzimi, sa në vitet, mesi viteve 50, u bë një mbledhje shumë e madhe në ministri, dhe kjo ishte vetëm me tre gra, ato ishin të dyja të ministri sekretare, mama ishte e vetmja referente të riskëtimi në gjithë Shqiprin, femër, të gjithin meshkuj. Dhe ministri, ki që njela ka qenë, se e kam dëgjuar, e kam fiksuar mama Maja. A I që bën, I thot, ti vajza me gërsheta, se ishin tre ato, ti me gërsheta, ajde këtu, ti vajza nga Berati, tha. Qëfar ndodh me ty, tha, që ti nuk ke as probleme, as ankesa nga qytetarët, as shkelje, më pa konflikte, probleme që kanë këta abuzime, tjera dënime, tjera me shkut. Kjo në të një skuq, në fakt, në gritë këshu në kam. Edhe tha, nuk kam në një gjithë të madhe, tha, për të thanë, po po ju them. E para unë kam zbatuar ligjin, tha, nen për nen, që në fillim. Me këta, tha, kam zbatuar të gjitha mësimet dhe udhëzimet që unë kam marrë nga mentorët kur kam marrë këtu në ministri, tha, çdo muaj. Të cilat janë të lëvizshme, të pa që e kupton të reja, këtu ishte evoluimi, sepse mentorimin, që ose nuk ndjek evoluimin, nuk kam e vlerë. Dhe pastaj, tha, unë një qytetarët e mitë për ratit, për cilët kam dhimbje, tha, ku nuk marin të riskën, dhe I ndjek deri në fund, tha, deri sa edhe ti ndimoj në ndonjë rast të vështirë, dhe ajo kishte ata arkën e saj, që quhet arka e kursimeve dhe vinte triskat nga familja saj se këta ishin në gjendje. Dhe ja jepte mbas pune. Edhe ta shikon të njeri ishte nga arka e saj. Ai e ruante të veçantë. Pra këtu ishte edhe një teknikë e veçantë që përdorte mamaja nga përvoja e mentorimit, nga lidhjet që komunikonte, më kupton nga kota. Edhe atje në ministri, ndoshta këtë si a thoshin, po e kishte nga familja. Dua të them që Një gjë kaq të madhe, e mbaroja jo pastaj e dokoruan e morën në Tiranë me punë, pavarësisht se ai ishte Berata se nuk e linte Beratin dhe nuk e la. Por dua të them, gjithë kjo veprimtari, gjithë kjo do ta quaja rrugëtimi nënës, nga mentorimi I hershëm deri tek puna delikate, po them. Kujtoj diçka, atëherë mbas mbledhjes, mamaja filluan dy gra, një nga Shkodra dhe një nga Gjirokastra. Gjirokastra ishte me mbiemër Gjebrea. Dhe ajo punonte me maman, pra u bë mamaja mentore e saj, kur vinte në ministri. Dhe ajo eci shumë mirë, pas një problem, pas a Gjirokastra me Beratin kishin gjerat përbashkëta. Pra, dua të them, shiko, nga ajo që u mentorua, bënte përpjekje për të qenë e vogël, domethënë aktive për të mentoruar vetë, pastaj mentoroi vazhdimisht dhe e mbështeste, ishte e hapur me gjitha ndryshimet që përmbante mentorimi, edhe me ato updated, e kupton me ndryshimet, dhe ishte një për një. E respektonte me njeriu që mentoronte dhe që ajo e vlerësonte, ajo e kishte me të vërtet dritë, edhe e mbante gjithmonë me vete. Ky më ka thënë këtë gjë, unë nuk e haroj, do ta bëj këtu. Wow. Vërtet tregon zyrësi dhe ka krijuar atë besimin dhe integritetin që është shumë rëndësishme në lidhjet, sidomos mentor menti, që I thuhet këtu. Menti është ai që do mentorohet ose mentor menti? Ai që exactly. Sa shumë pa kemi dhe ne për shembull të mësojmë edhe nga brezat përpara që pak a shumë nuk I ndoshta nuk I kanë pasur këto termat, po kanë bërë të njëjtat gjë, kanë pasur seminaret që ti po shpjegon, janë të njëjtat gjë, janë normalisht sot janë evoluar gjërat, por pak a shumë më pëlqen që vërtet pas ka qenë, domethënë edhe njerëz dhe atëherë në një formë ose një tjetër e kanë kuptuar vlerën e të jesh në një dhomë, si thon këtu me njerëz vërtet që kanë eksperiencë nga të gjitha fushat e jetës dhe mund ta ndajnë këtë eksperiencë me të tjerët. Zonja, neka do doja duke qartë që mamaja juaj ka qenë një influencë shumë e rëndësishme në jetën tënde. Do doja të ndaje me ne cilat janë disa nga ato gjëra që ti ke marrë nga nëna jote dhe ti I kesh palosur në jetën tënde. Si mendon? Shumë faleminderit që ma bën këtë pyetje se më prek.
Ne në familje kemi një motër që bëri ekonomiku. Do me thënë ajo ka shumë e shkathër si mamaja e vogla. Me gjithate këtu në Boston, kur unë punoja në biznes, edhe ku shkoja në bibliotek, i bëja të dyja paralelisht, edhe filloja kështu flisja me mamam. E vogla ishte, pasaj u morë edhe bëri computer science, u morë me tjetër gjë, po atë shkathësin e mamas e kishte, se këtu filloj punon të ekonomiste. Edhe i thoshin, ka që pu si je, do me thënë e priste, e bente, e mbaron të punën, done, get it done, këta që do i thosha, e shpejt që zmban të kohë, mamaja nuk mban të kohë në Shqipëri, asë një minut nuk mban të këmbët. Me asë një rikë, do që da kohë, me një busqeshje të pastër, e ndimonte, dhe i këte shikon të punën tjetër, si kur kishte skedjullin që kemi nësot, ajo na prek të ne kur edhëm në Amerikë. Thoshi, moj nën, ne po bëmi këtu si ke qenë ti në Shqipëri, që në Shqipëri merrin kohën gratë, flisnin me njëra tjetër në rrugës e tjera, ishte ndryshe kultura. Atere, nga nëna e mora këta, kjo është e para. Ndryshova, isha shumë nga dalt, akademike, nga i tipit babit. Fillova mora nga nëna shumë, fillova në biznes, me shkatsi, mora ato që ajo i kishte dhe natyshëm, e para e dyta, tek leku, menaxhimi lekut. Më thoshte mua, ua, ti s'ke bërë ekonomik, më thoshte mua, ajo tjetra bërë ekonomik, ka bërë ekonomik, ajo i bërë parat, na, ti ditë kursesh lekun dhe ta përdorësh atere kur duhet. Mi po kështë komplimenti me i madhë, se mamaja kështë këta, që e dinte e kështë të veçantë, dhe vini dhe shoqet në garatë dhe e kërkoni dhe natën. Do më thënë, pesë në mëgjezit, kur nishe dhe autobuzi për fëmijët e tyre për në Tiranë. Sara, të lutem, më ke legë, të kam thënë atë në arkën time. Aja, pap, pap, ja jep të në moment. Do më thënë, i gjendej në momentin e dur. Dhe unë këtë gjë e pas kam provuar këtu, në 2-3 projekte që kam bërë në Shëngjergj, bëra dhe një në Berat për gjimnazin për Abdut Karbunara, dhe lekët që kisha kursyer, i përdora, mama e gjithmonë më kam bështetur, po që më nuk e dinte, dhe më tha, më i vajës, ti më ngjanë mua, unë kejë. Mm-hmm. E një thash, unë di që jam për tjetër, jo tha, edhe në biznes, ma dha këtë, si bekim, ti tha do bësh lek, më tha, unë gelash, prapë se nuk doja, më kuptoni, nuk doja, jo ta besoja, po nuk doja të thosha se thosha dale, shpejt, pra këto, lëre të tjera, pasaj dhimsurinë dhe edhe përpjekjet për të ecu, pa tjetër, po edhe për të gjendur në momentin e dur aty ku tjetëri nuk e pret, për t'i bërë tamam, jo surprizë, për t'i bënder. Mama e kishte këta që atje ku nuk pritej, gjendej dhe mbaron të punën. Ajo ka parë potencialit të këtu dhe ndoshta ky është një mesazh shumë i mirë dhe për shumë prindër që nëse shikojnë potencialet e fëmijët e tyre, të i ti inkurajojnë. Sepse shpesh herë, unë e them gjithmonë që ne nuk e shikojmë veten tonë. Ndoshta ne jemi të prirur për diçka, por nuk e kuptojmë këtë gjë, derisa lëvizim shpejt, siç ti po më shpjegon, futemi në gjëra të reja dhe aty e kuptojmë pasaj çfarë aftësisht kemi. Dhe unë e them shpesh këtë gjë që ne nuk e dim çfarë aftësisht mund të kemi derisa të dalim nga zona rehatis. Dhe më duket që këtë po shpjegon, jo më duket, po e kuptoj shumë mirë që këtë po më shpjegon, që mamaja jote ecte gjithmonë, ecte me një ritëm të lartë. Adoptohej, përshtatej shpejtësisht. Tepër e përshtatshme, tepër e. Sepse jeta të jep këto dhe ka marrë vendimet të shpejta, sepse këtë shikoj për shumë me shumë njerëz është shpesh herë mendohen dhe sa ikën momenti. Unë the merë njerë vendimin, testoje, merë si eksperiencë, pas ta vendos, është kjo për ty, nëse nuk është ajo e dura, atyre që farë mësove nga kjo. Do me të në të dyja rastet nuk unë vetë gjë. Drejt. Pasuron vetë vetën. Është edhe Amerika në këtë potencial ose në këtë udhëzim, në këtë rrugë, Amerika t'i jep edhe di, gjen, e shikon, kjo është për mua e merë, kjo është për mua e la. Ti ofron të mundësi, pa tjetër, dhe pse mos të, se mos t'i përdorim në avantajin, e së gjithë së cilet. Diçka tjetër për maman, diçka tjetër që ndoshta do t'a rëfesh me ne, por nuk e prekëm?
Do ju them edhe një episod që me të vërtet më ka prekur. Unë isha vetë kur ajo punonte në drejtorinë e shëndetësisë, ishte tek ambulanca në Berat, në qendër. Dhe ishte në katin e sipër, edhe unë isha në shkollë, atëherë shkoja në pushimin e gjatë te nana. Edhe shikoj një mjek që kishte ardhur, në fakt ai ishte shumë i shqetësuar, ishte mjek pediatër. Dhe kishte një fëmijë që priste në ambulancë dhe ai do ta çonte në Tiranë, pra kërkonte dieta, mamaja mbulonte dietat e mjekëve, rrogat e këto. Mirë, po nuk ishte e para ishte një supervisor që në fakt mamaja kishte mentoruar dhe ajo e donte shumë mamën. Se ajo ishte e re, mamaja ishte me e vjetër, do dilte në pension për 5-6 vjetë. Edhe ky filloi po bërtiste, në fakt ishte dhe të drejtë. Edhe i kishte me atë supervisorin. Ajo nuk po ja jepte dietën. Dhe nëna çfarë bëri? Unë isha në korridor se nga ajo që dëgjoja zërin, nuk guxoja të futesha brenda. Edhe mamaja doli nga zyra. Mori me vete atë çantën e saj, që unë po ja u qua ju, që quhet arka e rrjedhshme ose transactional account. Ajo e kishte të sajën, mamaja ishte sinonimi i saj. Edhe del, edhe i thot doktorit urdhëroi, thot tak tak tak, ja 1000 më duket. Jep. Edhe ai e merr kështu dhe ai ishte duke ikur. Sara, Sara, gjithmonë shkon përpara. O filani, o lanet te, se ishte nga Vlora. Mamaja e dëgjoi. Dhe e ndoqi, doktor, doktor, se nuk dua t'i them emrat. Doktor, doktor, i tha dëgjoj. Unë ja u bëra këtë nderë, tha, sepse unë kam atë të parën. Në qofë se ndiqon dhe njërë tjetër të thua gjepër, ajo është korekte. Unë, tha, nuk jam korekte në këtë rast, tha. Unë në këtë rast jam, tha, alternativ. Dhe me thënë, kam pjesën time. Nuk është nga zyra kjo, është pjesa ime. Dhe po ja u japë, sepse ashtu është ali, është fëmija i sëmurë. Por, kujdes me ne, sidomos me atë që unë kam mësuar vetë dhe e dua si vajzën time. E nuk e haroj këtë, a i ku potha, u pre. Më pëlqen që kanë ngritur zërin, ëh, duhet të ngrihen zërin për ato gjëra që ndoshta janë ndoshta pa drejtësi ose opinionet tona, mendimet tona, sepse shumë herë gratë mendohen shumë herë mund ta them, duhet ta them, s'duhet ta them. Të flasësh atë të vërtetën tënde, nuk është asnjëherë gabim. Edhe ja, të pak të mua që e dëgjoj këtë më jep si bles. Ishte e drejtë, mamaja. Ishte shumë e drejtë. Dhe kishte fjalën fjalë, se bënte punën, nuk fliste. Bënte punën, aman kur prekej, ajo kishte një buzëqeshje, sepse mbaronte punën shpejt dhe me një buzëqeshte. Aman kur ishte momenti që prekej, pam pam, e jepte dhe përgjigjen. Ashtu, super. Okay, Zoja Nika, doja të pyesja për zhvillimin personal. E di që dhe ti po flisni pak përpara intervistës. Ke eksperiencë me që quhet Mind Valley, është një Po, kompani që po, edhe të organizon programe, trajnime të ndryshme. E di pak a shumë për zhvillimin personal, për si të zhvillojmë intuitën, vetëdijshmërinë tonë. Se si të gjejmë qëllimin e jetës, e shumë tema të ndryshme që kjo platformë ofron. Si ka qenë eksperienca jote me Mind Valley? Çfarë mund të ndashme? faleminderit Elona, mua më vjen mirë që nuk e anashkalove, sepse se kisha shumë në plan, thosha dalë, do t'i thënë gjëra te mamas, e isha shumë e përqendruar tek tema e parë. Megjithatë, kjo lidhet edhe me Mind Valley. Mind Valley, unë do thosha që është eksperienca e parë bazë gjithë këtyre shkollave që unë po dëgjoj, përfshirë edhe shkollën tuaj. Do me thënë, është një eksperiencë e vjetër këtu në Amerikë. Ata e kanë hapur që në 2003-shin. Dhe është ecur gradualisht. Ata ta një, disi janë bërë universitet ndërkombëtar. Dhe e bëjnë çdo vit në një vend. Pra, fiksohen në një vend, edhe aty kanë trupin e tyre, me qenë se tani është edhe online çdo gjë me këtë Covidin. Pra, është një shkollë, unë do ta quaja kështu, është edukimi bashkohor me i mirë. Se nuk është vetëm person, me këta mentorët që po flasim, por është tepër ndër personali gjerë, ndër kulturash, ndër interesash, dhe ka bosht, mind,
body, spirit, po ku them mind, body, i peshojnë të tre komponentet njësoj dhe i vënë në balancë. Pra edukimi është të përjapur, bashkor, dhe është, si që bënë ju me prurjen tuaj, me përqasjen tuaj, është i lirë, është i lirë, po ta krahasosh me të tjerët, unë kam 3 vjet atje, dhe pagoj $600 në vit. Të me janë hartuar atëra, po. Dhe marë sa të dua klasa, unë nuk marë klasa që të marë certifikata të gjitha, se është budalavak, unë jam kufizuar tek nuk po bëjnë gjë të re, po kam 10 vjet që kam pasur interesat për energjitë. Edhe pikërisht aty jam, bazën e kam pasur ajo foundation nga qenë psikologji dhe edukim dër disiplinor. Me qenë se i kisha kështu, aty mora pikërisht gjëra për qasjet që undoja dhe për energjit jam përqëndruar. Jam shumë e kënaqur me cilësinë e edukimit, me apje, me njojet, me pikërisht me grupet që ata i quajnë, do me thënë, jemi një tim, thonë. Profesora, dhe unë do njerë ja përqasjet e mija, do njerë në form të një video të shkurtër, do njerë me ndonjë shënim, me një fjalbesh pjesë e një universiteti në botë. Jo thjesht, ata janë Amerikanë profesorat, por bëjnë lëvizje edhe punojnë vendet të ndryshme. Super, e pse jo mos ta qojmë dhe shkollën e jetës në atë nivel, se çdo... Pa tjetër do arri, me vite do arrij. Ka fillimet e patjetër i ka fillimet e saj në këtë gjë, po ideja është që ka shumë potencial, njerëzit duan shumë të mësojnë dhe më vjen mirë që edhe në komunitetin tonë po hapen mendjet, sidomos gratë po kuptojnë që duhet të ekspozohen informacione të reja në mënyrë që të kuptojnë më shumë për vetveten dhe për ato talente ose si mund i vëmë këto gjëra në punë me lidhjet me njerëzit që kemi, të monetizojmë, të ndërtojmë një karrierë në pasion, sepse Amerika na i lejon të gjitha këto mundësi, të kthejmë pasionin në profesion, teknologjia po ndihmon, kështu që unë flas shpesh herë për këtë dhe ja, Mind Valley është një shembull tjetër, mbase mund të fusim website-n, mund ta fus poshtë intervistës nëse dikush ndoshta do të që ta shoh. Për një burim më tepër, pse jo? Unë mendoj që dëgjoj shumë, merrnë shumë informacione dhe në fund të ditës bëj çfarë është më e mira për veten tënde. Dhe kur shkon brenda vetes e kupton që gjithë përgjigjet në fakt janë brenda nesh. Është shumë e vërtetë. I kërkojmë nga jashtë, nga rrethanat e jashtme. Po të bazoj këtë që po thua, po e mbështes plotësisht me një thënie të këtij profesori për Superbrain, që thoshte kur fillon nga brenda prishja, që është pikërisht zogu, prishet veza dhe del zogu, aty është apja dhe fillimi për jetë ndryshimi. Kurse kur fillon nga jashtë, që shkatrohet një gjë që prishet, ke mbaruar. Edhe kjo është shumë rëndësishme, kjo vetëdijshmëria, sepse si thash, shumë njerëz kërkojnë përgjigjet jashtë, por çdo gjë i kemi nga brenda, kështu që duhet të mësojmë si të duam veten një herë, të duam atë personalitet që ne vërtet jemi, në mënyrë që ne mund të duam të tjerët. Nisë çdo gjë nga vetja jonë. Edhe kjo është një lajm i mirë, ëh, se veten e kemi vetë në dorë. Për shembull, kur e kam kuptuar këtë, wow, unë s'duhet të rri tani të mendoj për të tjerët, çfarë mendojnë, si mund t'i kënaj, si mund mos t'i kënaj, unë duhet vetëm t'i rri besnike vetvetes, se çdo gjë tjetër rregullohet, edhe në fakt shumë dobë. Kështu që është një fuqizim në një mënyrë, për mua kështu ka ndodhur që wow, unë e pas kam kontrollin 100% çdo kohë në dorë. Tani normalisht situata dhe rrethanat nuk i kontrollojmë dot, si çdo gjë që po ndodh, por unë mund të ndryshoj mendimin kundrejt gjërave. Mund ta mendoj në një mënyrë tjetër që më shërben mua, sepse nëse mendoj negativisht, unë po lodh veten time, po stresoj veten, po dëmtoj shëndetin mendor, edhe nuk jam e zonja as për njëri tjetër. Kështu që duhet që është ky një fuqizim shumë i madh, dhe më vjen mirë që e prekëm për dikujt që ndoshta ka nevojë ta dëgjoj. Zonja Nika, u kënaqem me gjithë informacionet që ti ndave, me historinë në nënstëndë, vërtet një zonjë, një grua, si themi ne në Shqip, me shumë inteligjencë, me shumë aftësi. Dhe do doja në fund të intervistës, kemi arritur në fund të intervistës të ndaje ndoshta një mesazh të përgjithshëm. Çfarë do t'i thoje grave shqiptare, ndoshta nga gjithë mësimet e jetës ose Me qënë se jemi të mentorimi,
do thosha që filloni mentorimin për fëmijët tuaj mjaft herët, aty ku fëmija ju jep shkëndijen, interesat, ku lëvis më shumë fëmija, ku ju jep ato goditjet, që ju shqetson, se dua këtë, bëni në mënyrë të specializuar, sepse kuptoni tek ai që në qoftë se ai nuk e bën atë, ai do prishi fëmija, do t'ju sjellë dhe juve shqetësime. Pra ai e do, e ka pasion, e ka në ADN, po e ka edhe në dëshirë, dhe do të ndjek. Po e pat këtë të fëmija, vini një mentor, që t'jetë pa tjetër i besushëm. Edhe i kulturuar, edhe i kuptohet i ka ekspertizën në atë fushë. E mbështesin 100% të, sepse mendoj puna jonë si prindër është të ndërtojmë njëri unë. Edhe shumë e letë kër e fillojmë të hedhim ato themele të forta që kur janë të vegjën, sepse do ta kenë të gjithë të pjekurin, edhe do ta kenë edhe vetë besimin që shumë e rëndësishme, dhe pasaj më vonë nuk ka nevojë që të merresh shumë me to, sepse ato e gjejnë vetë nga që janë mësuar kështu. Kurse shumica e njerëzve ndoshta edhe brezim që është pak këtej pak andaj dhe unë jam futur në këtë fushë kur kam qenë ka 6 vite tashmë dhe kam qenë 30 vjeç, le të themi, por nëse kjo kishte filluar më herët, unë do isha ndoshta edhe më evoluar. Kështu që sa më herët aq më mirë. Të falenderoj për gjithë kohën, për të gjithë rëfimin e historisë për mamën tënde dhe të falenderoj që erdhe sot në emision. Jemi në fund të emisionit dhe do shihemi përsëri. Të falenderoj për çdo informacion që ndave. Shumë faleminderit për gjithçka që bën, sepse unë të kam ndjekur dhe t'i inkurajoj. Biles mund të vi koha edhe mund të ndihmoj. Dhe nga ana tjetër, me shumë dëshirë për gjithë njerëzit që na shohin, dashamirësit, ata që na njohin nga larg dhe nuk kemi patur mundësi të shihemi, ju uroj një vit të mbar në rast të parë me shëndet, një vit me surpriza pozitive, të paqet, një vit që të ndryshoj shumë gjëra nga ato që kaluam, t'i sjell atyre në përmjet punës edhe punës së tyre, edhe kontributit të tyre edhe energjive të tyre pozitive, dhe krimtaris, mos harojnë. Shumë faleminderit, jemi kështu në fund të emisionit të Life School Masterclass, dhe do shihemi javën tjetër me një intervistë të re. Gjithë të mirat. Gjithë të mirat, faleminderit Elona.